Në teatrit kombëtar të veprës prefektit, komedis prefekti, ka reaguar edhe Mbesa e Qazim Mulletit, ish-prefektit dhe ish-kryebashkiakut Tiranës, i cili ironizohet e vepra e Besim Levonjës e shfaqur në Facebook me rastin e festave të nëntorit. Në këto mende, me njerë do të kemi në komunikim zonjën Besforta Mulleti në përmjet Skype-it nga Shkodra. Zonjë Mulleti, përshëndetje, mirë dita nga Report Televizion. Report Televizion, përshëndetje Andi. Faleminderit që jemi në këtë komunikim. Së pari ju keni reaguar në përmjet një statusi në rrjetet sociale, unë do të mundojmë të ndaj, le themi me disa piga për që në dhe më në brëndësit të qështjes. Në një farë mënyre, si unë djetë kur u rikthye komedia prefekti, jo e vënë në teatër me publik për izvërtetas, por e rilexuar në përmjet rrjeteve sociale, por në 28 nëntor, që është dita e pavarësisë. Në kohën kur gëllon fama e rrjeteve sociale, pak rëndësi ka nëse është vënë në teatër, në skenë, apo është faqur me online streaming. Për ne, do më thënë kulmi ishte fakti që u përmënd, që u pati një përpjekje për ta risjel, rivënë në skenë. Ata mundohen të kapen pas fjallësh, nuk ishte shfaqje, ishte ledzim, ishte risjelin një format tjetër që përpiqet të lartësoj figurën e Qazim Mulletit. Por nuk të e kam shprehur dhe më parë, përsa ko ajo vepër mban vullën e Besim Levonjës, përsa ko nuk ka ndonjë devijim nga skripti atëhershëm, mua të njëjtën ndjenjë të keqe dhe negative më lë, si që kalën familjes time, prindërve të mi, hallave të mia, kur është faqur gjatë diktaturës komuniste. Kishte 30 vjetë që nuk përmëndej, që nuk shfaqej, me përjashtim të viteve 90 kur është shfaqur her pasirë në televizionet lokale në Tiranë, por ne, do më thëmë për maqë, kishte mbetur. Ne sigurisht përshikoni mundësin si familje se si mund të shikojmë edhe nga ana ligjore, të shikojmë edhe kuadrin ligjore, që të përpiqemi të ndalojmë shfaqjen e saj, nëse kanë dëshirë dhe vullnet të mirë që të sjellin figurën e Qazim Mulletit ashtu siç ishte në të vërtetë, atëherë të ullet një autor i ri, por jo të rishkruaj veprën e Besim Levonjës, të ullet dhe të shkruaj jetën e vërtetë të Qazim Mulletit. Sigurisht në base nuk do jetë ashtu qesharake dhe groteske figura e re që do paraqitet, por do jetë e vërteta. Dhe në këtë kërkojmë që të rishkruhet, të rishikohet, të rehabilitohen figurat, ashtu siç kanë qenë në të vërtetë, të poflas për figura që kanë kontribuar për këtë vend, dhe jo vetëm për Qazim Mulletin, se janë të shumtë në numër. Të kuptoj, zonja Mulleti, ju thoni që le themi komedinë atë që është vënë në skenë para 90-s nuk e keni parë asnjëherë. Jo. Nuk kam parë as atë, nuk kam parë as këtë të fundit që u rilexua para pak ditësh. Gjithsesi, e ka parë vllai im, unë nuk dua ta shoh. Domethënë në këtë pikë unë qëndroj, jam shumë e hapur për të gjitha, për të diskutuar për çdo gjë, por në këtë pikë unë jam shumë i qëndroj bindjes time, nuk dua ta shoh, nuk do ndëtyroj asnjëri. Kur mos thuaj kur, por kjo është bindja ime aktuale. Gjithsesi unë kam folur me vllain tim. Ai është një njerëz shumë i shkolluar, unë më shumë i besoj gjykimit të tij sesa gjykimit të Zotit Derhemi, Duni apo Çuli. Dhe ai thotë, unë i kam parë të dyja, por te kjo e dyta i kanë bërë gjoja reinterpretim veprës, por në fakt janë në vazhdim e higjenizimit të krimeve dhe estetizimit të diktaturës, duke e serviruar për opinionin publik në rrethana të reja të krijuara. Dhe besoj me këtë i them të gjitha ato që mendoj për rileximin. Të kuptoj. Ja, personalisht nuk është se kam ndjekur rileximin, sepse ishte një zhvillim i beft, ishte 1 orë 23 minuta me të që pam edhe në Facebook-un e Teatrit Kombëtar. Po Zoti Çuli ka bërë një shpjegim që ne rikthejmë disa vepra, edhe vepra të reja, por edhe këto vepra të para 90-s dhe është e njëjtë, le të themi me atë të sa ajo shkruar që në 1948-ën. Nuk e di çfarë mund t'i thoni apo çfarë mesazhi keni edhe për drejtorin e Teatrit Kombëtar apo për aktorët që kanë marrë pjesë, Zoti Derhemi kryesori apo dhe të tjerët. Mbase me të vërtetë kanë pasur një qëllim të mirë dhe unë këtë nuk dua ta vë në dyshim, nuk dua të debatoj mbi këtë. Më falni. Gjithsesi, tani të risjellësh një vepër që ka konotacion pak, po them pak, më thonë za, negativ për figurën e Qazim Mulletit dhe familjen tonë, sepse fundja dhe sikur mos di asgjë për Qazim Mulletin, fundja po përdhoset mbi emrin im, mbi emrin që unë mbaj. Dhe kjo më mjafton që unë të luftoj dhe të ngrej zërin. Tani, të risjellësh ditën e pavarësisë,
një vepër që denigron një figurë që ata që e njohin mirë historinë e Shqipërisë e dinë që nuk është ajo figurë që shfaqet në komedi, është e tepërt. Ndodh pastaj që një ditë më vonë një deputet i Partisë Socialiste në Fier poston figurën diktator, fotografinë e diktatorit, portretin e diktatorit ngjitur me flamurin dhe uron festat. Dhe kjo mua më mjafton, kjo është e tepërt. Unë jam një person që kam pas reaguar kur u ktheva nga studimet e mia në Austri në Facebook kur shikoja gjëra në aktualitet që ndodhin dhe shpejt e kuptova që asgjë nuk ndryshon me reagimet e mia. Dhe unë Facebookun i kisha lënë shumë pas dore, deri para 2-3 ditësh që bëra këtë postimin. Dhe kam kuptuar që jemi në një kohë kur rrjetet sociale kanë më shumë fuqi se sa e mendoja, edhe na shërbejnë shumë edhe për të ngritur zërin ndaj padrejtësive. Kam ndjerë një mbështetje të jashtëzakonshme nga shumë njerëz që nuk i kam njohur, janë emra që unë i kam dëgjuar me vite, nga babai im i kam dëgjuar dhe në aktualitetin shqiptar. Dhe duke parë që mbështetja ka qenë kaq e madhe, por edhe reagimi i tyre ka qenë shumë i flakë dhe i zjarrt, kjo më dha më tepër le të themi shtys për të lëbuar edhe më shumë mbi këtë temë. Tani unë them që nëse duan të flasin për këto vepra, nëse duan të arisjellin Qazim Mulletin e vërtet, të vinë, le të diskutojnë me familjen tonë, ne mund të japim të dhëna, mund të ndihmojmë që të krijojnë atë figurën e vërtet të Qazim Mulletit, por, dhe me thënë, ato Zoti Quli dhe Zoti Dërhemi, i kam dëgjuar pak a shumë edhe komentet e tyre, dhe kam lexuar dhe replikat e tyre, i vazhdojnë që ndrojnë të tyres, e kuptojmë dhimbjen tuaj, por është një shfaqje. Kjo është një komedi e cila përmend emra real. Nuk ka ndodhur asnjëherë në historinë botërore. Kam dëgjuar që Zoti Dërhemi ka thënë nuk e di pse rritoheni kaq shumë, nuk na drejtohen neve, drejtohej shoqatës Tirana apo Tiranës vetë tjera, apo shqiptarëve të tjerë që kishin komentuar dhe kishin reaguar kundër, sepse vetë djali i Qazim Mulletit Rëshiti ka qeshur me veprën e Levonjës. Levonjës, më falni. Po. Tani nuk e di ku e ka lexuar Dërhemi këtë, sepse Reshiti ose Agjashiti, siç ne thërrisnim, ka jetuar për disa vite në familjen tonë pas viteve 90 kur ajo kthye nga internimi. Dhe un i kam dëgjuar nga goja e tij për jetimet kur ai tregonte dy sekuenca. Tregonte një ditë që kishin marr leje të dilin nga kampi internimit dhe ishin në Lush, besoj, nuk i mbaj mend mirë vendet, por ama e mbaj mend sinqarje. Dhe ishte me nënën e tij Hajrien, edhe po ecnin. Dhe në atë kohë, këto veprat shfaqeshin me artu parlante në për qytetet të mbarë, pasi kishte televizor dhe kjo ishte mënyra e vetme për t'ia servuar popullit. Edhe duke ecur Hajria dëgjon që e thrasin Hajrie, Qazimo, dhe i thotë, "Shito qyqja, ne po na thrasin." Edhe shiti që mundohet t'i shpjegojë me Majnani kanë bërë një komedi, kanë bërë një komedi për tall Qazimin. Nga jo, ja flut një këshu nga këto shprejet tironëse që... Sekuenca tjetër është, Shiti është në shkollë. Po? Dhe është në orën e rusishtes. Mësuesja e rusishtes është ruse. Dhe merë, lexon bën apelin, shikon alfabetin dhe lexon filani fisteku dhe Rëshit Mulleti. Lexon, ngre kokën, ul kokën prap, dhe thot, kjo është personajji vërtet? Po, i thot kjo. Ju jeni personajji komedis? Po, i thot kjo. Unë vi nga Rusia, i tha, por një gjë e tillë nuk ka ndodhur kur tek ne, që ne të përtallim një personazh duke përdorur emrin e tij të vërtet, duke përdorur edhe emrat e familjarëve të tij. Të kuptoj. Tani, heqim këtë pjesën e Qazimit. Në komedi përtallet edhe dialekti i Tiranësve. Tani, në një vend i vogël si Shqipëria, me 3 milion banor, ne duhet të jemi krenar që kemi kaq shumë diversitet dialektesh, zakonesh, traditash, kostume shkëmtare dhe këto gjëra krijojnë përçarje. Ne nuk jemi në një situatë që mund të përballojmë përçarje të mëtejshme në popullin ton kaq të vogël. Ndaj gjërat duhen parë jo vetëm si art, por duhen parë edhe mesazhin që përçojnë në aktualitetin e sotëm. Besoj. Mbas të po zgjatem shumë, por po, të kuptoj jo. Kam edhe unë 2-3 pyetje tjera, besoj të rëndësishme dhe prandaj po të ndërhy në këto momente. Në Facebook ju thoni që le të themi ndërmerrni edhe një formë një lloj peticioni. Dhe pak më parë gjatë bisedës tha që do të bëni të pamundurin që edhe me mjete ligjore ta ndaloni diçka të tillë për në të ardhmen. Si familje konkretisht, në një farë mënyrë, çfarë keni ndërmend bëni se do të kaloj edhe atë se çfarë do politika të bëj? Të pak deri më tani. Hapat janë të ndryshëm. Shumë njerëz kanë parë që shumë njerëz kanë thënë hidheni në gjysh teatrin kombëtar, por kjo është një gjë që ne besoj nuk do e bëjmë. Edhe sikur të fitojmë gjyqin, ai dëmsh problem do merret nga aparatet taksa paguesve shqiptar.
po paguen mjaftueshëm në përgjigje të tjera. Do i drejtohemi organit të diskriminimit, por kjo është një gjë më vete, mbase nuk duhet të prononcohem në këtë moment sepse është vllaim dhe djali i hallës që po merren me këtë. Dhe më pas do shikojmë edhe më mirë, do konsultojmë kuadrin ligjor. Të kuptoj. Partia Demokratike, sepse Rikthimi i Prefektit, edhe pse me rileximi siç ne diskutuam, ka ndezur edhe një debat politik, di është diskutuar në komisionet parlamentare dhe Partia Demokratike ka mbajtur qëndrimin që në farë mënyre filmat e para 90-s që glorifikojnë diktatorin apo atë periudhë, ndoshta edhe të mos shfaqen më apo le të themi të njoftojnë që ka një përmbajtje me mesazhe të caktuara. Cili është mendimi dhe qëndrimi juaj? Je mbështesni apo jo? Dhe beson se mund ta bëj këtë gjë edhe deputetët e tjerë dhe në një moment që jemi me një propozim tjetër të Partisë Demokratike për dekomunistizimin e shoqërisë shqiptare? Jam dy tema shumë hot këto të dyja që përmende. Dekomunistizimi është diçka që meriton mbase shumë kohë edhe një diskutim tjetër, është diçka që nuk inicio akut në Shqipëri, që mbase do kishte eliminuar të gjitha këto diskutime që ne po bëjmë sot, mbase do kishte rivendosur në vendin e tyre të drejtën e shumë figurave të rëndësishme në historinë e Shqipërisë, por do kishte ndihmuar edhe në riabilitimin e ish të përndjekurve politik, të cilët sot nuk janë të riabilituar, pa çka nga ajo që trumbetohet nga jashtë apo edhe për ndërkombëtarët. Tani, rishikimi i veprave, të them të drejtën, unë jam personi i fundit që mund të gjykoj këtu, sepse unë kur nuk kam parë përveç komedist, komedist pallati, domethënë asaj tjetrës, unë nuk kam parë pothuajse asnjë film shqiptar. Dje në Facebook, dikush më komentojnë, dje se nuk i mbaj mend emrat, më janë shtuar shumë numri shokëve ditë të fundit, dhe tha që nuk duhet ta marrim kaq seriozisht, se fundja nuk është pra pasqyrojnë të vërtetën. Dhe tha, unë jam nipi i përmendi dhe emrin, ndjes për sëri, a i ka qënë ta kryetar bashkije në një qytet të Shqipëris, edhe filmi, koncerti i vitit 36, nëse zgabohem, se prap nuk e kam parë, bazohet në figurën e ti, por ajo, a i dhe me të në personaj në film, nuk ka asnjë në farë lidhje me gjyshin tim. Por unë qeshta me batutat. Tani, ajo që unë mendova është një gënjeshtër, kur ti ja përstrit dikujt shumë shpesh, përfundon që kthehet në të vërtetë. Ndaj nuk mund t'i marrim më kaq me të qeshur gjërat. Unë them të flasim me tone të buta, të ulem të diskutojmë, por jo t'i marrim gjërat me të qeshur dhe thjesht është art. Ai është art i censuruar, ai nuk është art siç mund të kishte qenë art në të vërtetë. Unë nuk besoj se autorët e asaj kohe kanë dashur të shkruajnë vepra të tilla. Unë besoj se kanë qenë kanë dashur të shkruajnë gjëra më madhore, por nuk i ka lejuar kohë e atëhershme. Unë jam për rishikimin e veprave, jam për ndalimin e atyre që ashtu si figurën e Qazim Mulletit mund të ofendojnë edhe figurat e tjera të rëndësishme. Sigurisht që pres reagimet dhe nga deputetet e tjerë, nuk ka rëndësi se të çfarë partia janë, fundja paguhen nga taksat tona dhe janë roli të rështë të në përfaqësojnë ne. Kështu që kjo është minimalja që ato duhet të bëjnë. Do më thënë, unë nuk gëzohem që ata e bëjnë ato, unë e pres këtë nga ata. Pres edhe një si gjithë shqiptarët e tjerë ose të paktën asaj pjese që e kanë djerë, pres edhe një reagim nga PS-ja mbi postimin e deputetit të PS-s ditën e 29 nëntorit, sepse edhe kjo duhet. Por të gjitha këto kanë lidhje me dekomunistizimin, sepse nëse ai do ishte bërë, ai deputet nuk do kishte kur të drejtë të bënte një postim të tillë. Por ndryshe do ndiqej ligjërisht, sigurisht nuk do ishte më deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Besforta, edhe diçka duhet të pyes. Cili është Qazim Mulleti i vërtet? Sipas jush, familja juaj edhe ka kaluar vështirësi shumë të mëdha, që unë nuk dua të futem apo të rikujtoj në periudhën e komunizmit, por ka nga ata që mund të jenë edhe ligjvënës që në një farë mënyrë vënë dyshim rolin të gjatë periudhës që i ka shërbyer si kryebashkiak edhe si prefekt, që ka luftuar apo ka sulmuar antifashistët. Ai ka qenë një patriot i vërtet. Edhe këto nuk e them vetëm unë. Unë e kam thënë edhe dje në një prononcim tjetër timen, unë sigurisht që do e mbroj deri në fund figurën e Qazim Mulletit. Edhe sikur ai mos ishte kryetari i Bashkisë së Tiranës, prefekti i Tiranës, ai është xhaxha i babait tim. Është një person që unë nuk e kam njohur sepse ai ka vdekur para se të lindja unë, por unë jam rritur unë, vëllezri, vllai im, motra ime dhe kushërin ton me një respekt dhe me një ndjenjë krenarie që ishim pjesëtar të familjes së tij, nga prindërit e mi, nga hallat,
që është e papërshkrueshme. Tani, unë kam parë dhe reagimet në Facebook, dhe janë më të zjarta reagimet e personave të tjerë dhe thonë, si mund të jesh ti ka që qetë, dhe më thënë, si nuk mund të reagosh pak me tone më të ashpra. Ka persona nga familje ime që kanë reaguar me tone më të ashpra, sepse janë persona që e kanë djerë përsekutimin. Pra, vajza halës e imja, që ka qenë ekselente në shkollë, në universitet në shkollë të lartë, e kanë përjashtuar vitin e fundit, vetëm duke i thënë, do të thënë, e lanë të vazhdonin deri në vitin e fundit, dhe në vitin e fundit i thënë, jo, do të përjashtojmë, se jeste Mbesa Qazim Mulletit. Do të thënë, kaq, Qazim Mulleti ka qenë shumë i shkolluar për atë kohë, ka studiuar në Zosime të Greqisë, ka studiuar në Stamboll, ka studiuar më pas në Vjenë, ka folur disa gjuhë huaja, dikush të 5, dikush të 7, por edhe 5 janë mjaftueshëm për kontekstin kohor të atëhershëm, por edhe tanishëm. Dhe unë nuk besoj se një person i tillë mund të jetë as groteskë, as ignorant, edhe tradhtarja të vejot ashtu siç mund të paraqitet, edhe mund të thuhet nga disa gojë të liga, do t'i quaj. Dhe e fundit fare se ju e përmendët disi, jeni të gatshëm që si familje në një farë mënyre në momentin që ajo mundur i vjet në skenë, por besoj me tjetër konotacion, cili është mesazhi që u jep aktorëve, qoftë ata që rilexuan apo bën atë lloj interpretimi, apo që ju do të merrni ndonjë nisëm që të shfaqet Qazim Mulleti i vërtet dhe të bashkëpunoni? Unë besoj që ata nisëm, unë nuk besoj se ne kemi të nevojshme të ndërmarrim nisëm që të shfaqet Qazim Mulleti i vërtet, sepse ne e dim kush është Qazim Mulleti i vërtet. Ama, nëse aktorët e kanë vullnetin të shfaqin Qazim Mulletin e vërtet, ne jemi mendje hapur, im represim, ulemi, diskutojmë, japim fakte, vëve im kam bledur shumë fakte historike, pra është shumë i mirë informuar. Aktorët, tani, nga njëra anë nuk i vëfaj, nga në tjetër dhe i vëfaj, sepse në fundje fundit edhe ata ashtu si ne jetojnë në Shqipëri. Duke jetuar në Shqipëri, dhe duke qenë personazh publik, kem base disa përgjegjësi që nuk i ke në vendet e tjera. Kjo sepse në Shqipëri nuk ekzistojnë shumë struktura që duhet të ekzistonin siç duhet. Dhe kur ne jetojmë në një periudhë që nuk e dim cila është historia vërtet e Shqipërisë, ku ka shumë debate mbi rishkrimin e saj, ku kemi historian dhe profesor që mohojnë ekzistencën e kampit të Tepelenës dhe gjëra të tilla, atëherë është një detyrim moral, por edhe qytetar. Është detyrim qytetar gjithë secilit, jo vetëm i aktorëve, që të mundohen të sjellin historinë e vërtet tek populli, sepse një 20 vjeçar, 22 vjeçar që nuk ja ka idenë kush është Qazim Mulleti, përsëri këtë do marrë për bazë, këtë rishkrim, këtë vepër, për të krijuar një ide mbi figurën e tij. Sigurisht që tani është Google-i, është interneti ku mund të marrësh shumë informacion, ke akses në shumë informacion, por që artistët duhet të kuptojnë që kanë një detyrim moral ndaj gjithë popullit shqiptar, për të promovuar vlera të vërteta, vlera që i duhen shoqërisë tonë, sidomos në këto vite tranzicioni ku po jetojmë. Dishur. Mirë, Zemi Mulletit, falenderoj për këtë komunikim. I falenderoj shumë për hapësirën. Pa tjetër edhe për shëndrimin tuaj, ndoshta besoj mund të kemi tjetër mundësi kontakti. Falenderoj, ditë mbarë. Pa tjetër, gjithashtu dhe juve, mirë pafshim.